din aktivi elementi video, me atë lojë që ju pëlqen shumë edhe tash po nisëm. Janë e lëshua me i rënë që të videon. Edhe hajde. E kom ndru karakterin e kom marrë tjetër, për juve që se kuptoni njërin e kom ndru. Kom marrë tjetër. Edhe tash po shkojna. Hop, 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 hop. O, për pak. Për pak, ina ko. Për pak. Okej, mirë. Hajde i të. Hajde. A për të ngullëm. Dhe shpak. Okej. Etëm. Edhe jo kësha lunë këtë video, së përdu loj ka po ma shumë vjefësa, pidue, dhe më vynë vjefësat. Okej. Ta shpa etëm. Okej. Ta është këna më mënu me shku ma pak ma sigurt. Oh, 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 për. Ma sigurt veç. Oh, shtë. Ro, bërës. Okej. Ejtëm. Mos harroni me bë like videon. Qysh tash vjefsa, se më vyn. Ajde më fundina, e krytëm. E krytëm. E krytëm. Beqa së të pëtu në i prejkom. E këm kry. Tash. E, tash në mi plej që të botuna që shkëni po dhe në video në kalume. Ajde i prej kumë shvejt. Të së pëmë thetë në e plej botuna. Ajde ofru më ti tjetërët. Asë për shtë okej. E kena kryja. E krytëm mobin e por, tash këna me mobin tjetër me jëren. Veqë në oli video në dhe tash pëjnë mobin tjetër. Kështu që, ajde. Ashtu, edhe po ina mob tjetër. Ajde, e po të njërin që edhe në këmë dru. Edhe që tash, e ndrujnë a munu me nëllë këto. Hajde, fajnë se po të pak bëngesa. Hajde. Ndrujnë a shto. Morëm shto dhe ndrujnë a mopin, pëllojnë a qito. Edhe bëshku në shpejt. Okej. Qini po dhe me të në kalun me... Kjo nuk është shumë i zashëm, më për ata që i përthëm edhe herë, për ata që nuk i dinë të i për i zashëm. Ta që është përthë e këmë thonë edhe me dhe në ardhë, e kalume. Faki. Ronë pështë. Vesh pak. Ajde për jetëm. Roma për të poshtë.
Veç pak, tash po ecëm. Kthej ma poshtë. Ro poshtë. Kom ju pru edhe shumë video tjera djem. Vesh me prit ka pak. Let një pak. Që kjo video e 4 a 5 a jam jo. Ca ja kom njës për video. A, më mira. S'po mundu me kryqit level, pak i zërshëm, ma prej ka gabi. Qëtu për du më përdu më ju thonë, qëtu për du më ju thonë, falim dhere që kini këqyur këtë video, më sarëni me bo like edhe vfsa, këtë video, edhe shim dhe vëdë në arshme, tung tung.